Muslimoni dopt arsytohet me kader, me kader. Muslimoni dopt që nuk mund mi kry detyrat, arsytohet me kader. Valla e ka shkruar Zoti, e ka bëu Zoti, na bën Zoti, domethënë e arsyton dopsinë e me kader, a muslimoni i fort beson që është pjesë e kaderit. Është dallim i madh me besu që na jena pjesë e kaderit. Ne presim që Zoti i madhreshëm, si më thon, cakton kaderën këtë botë ne lutemi edhe punoj me qenë pjesë e kaderit. Atë dhe u kam u mbrojt, liria kam u fitu. Kush janë që ata bej dhe bija tonë që bohen pjesë e kaderit edhe in histori? Dhe me ne besojmë që kam e ndohë kader, po tani një shtërojt pytja, a du të me najtë dur kryqë edhe me, me prit, apo na du të me bo pjesë, me qenë pjesë për bërse e kaderit. Allahu i madreshem, në koronë e fisnik ka të që njerëzit janë pjesë e kaderit. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Zoti nuk e ndron gjënën e një populli derisa ata të ndrojnë veten e tyre. Domethënë ata janë pjesë e ndryshimit. Ata janë pjesë e ndryshimit. Ë shembull tjetër. Për shembull ne si besimtar, ne besojmë që njeriu njeri, në momentin e ndarjes tek kësaj bote është kader është caktim. Ne besojmë se vdekja është vendim i Zotit për të fuqishëm por mënyra e vdekjes. Mënyra e vdekjes është është kader që njeriu e përcakton. Nëse ti shkon punë të mira, angazhime të mira, në familje, në ortonë, në puntonë, në fakultet, në punë të mira, pritet me degë në punë të mira. Si një hoj gjë është i kohës tonë, ajo ja thotë kështu figurativisht thot, thot gjeneti ka ambasadat në këtë i ka ato konsullata, domethënë shkon gja mi në, në spitone, në familje, në, si më thonë, në institucione serioze, në vend të horën, në vend të mira, ti çtu përfund pritet me përfundoi jetën tonë, dhe kur do të çë përfundon jetën aty, kimi shku domethënë në një vend e mbutën tjetër që e ka determinu kjo, kjo butë. Do me thonë, fakti që ne e përcaktojmë për fundimin tonë, i bjen që do me thonë, ne kemi pjesë në kaderin e Zotit. Dhe Allahu i madreshen, për aqë ku që na ka dhonë mendje dhe na ka, në ka dhonë vullnet të lirë, do me thonë, ne me vullnetin tonë, i në hedejnehu në gjdejnë. Ne ja kemi trasu ose ja kemi ofru një, një dy rrugë, a i me vedijet pëllot e njek njënën një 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 një, ose tjetërën është faktike që një përqindje e jetës njëriut është e determinune, por dhe tona, për tona, uh, gjithë shka e, e, e që e përsakton fatin jetës tonë, ne jemi pjesë e kaderit të zotit manushit.